Komisioni për çështje sociale dhe shëndetësinë u përfshin nga debatet të shumta lidhur me situatën që ka përfshirë urgjencën e QSUT-s. Pas zjarrit të rënë në godinë, deputetja demokrate Albana Vogçi kërkoi dëgjesë urgjente me ministren e shëndetësisë dhe drejtoreshën e QSUT, duke denoncuar një ngjarje tjetër të rënd, ku sipas informacioneve në rrugë jo zyrtare, Vogçi deklaroi se 4 persona të intubuar kanë humbur jetën si pasojë e shkëputjes së energjisë elektrike në pavionin e reanimacionit. Do doja që të vi sa më parë ministria dhe drejtoresha e QSUT-s. Më është dërguar nga një qytetar, më është dërguar një informacion. Një punonjës që punon në QSUT, duke u gdhirë e premtja, në QSUT ka nikur dritat për më shumë se 2 orë. Si pas këti punonjësi, ka pasur 4 të sëmur që kanë humbur jetën, gjatë periudhës që nuk ka pasur drita, sepse kanë qenë të intubuar në reanimacion dhe në reanimacion për më shumë se 2 orë kanë munguar drita dhe nuk ka funksionuar as linja e backupit. Kaosi është i jashtëzakonshëm. Spitalet e kësaj të transferuar shërbimi nuk kanë kapacitetet për përballuar ato funksione dhe ato punë që kryen urgjenca e QSU-s. Debati u tensionua edhe më tej pasi kryetaria e komisionit Gjeni Gjergji u përfshin në replika me deputetin socialist Ilir Metaj. Nuk je ti për të mësuar mua si të flas. E para si jam ti, edhe tregoni edukuar, jo si jam ti, që të absolutisht nuk jam po ti. Po je ti që të shkeme të. Ti e një person një pa edukat që bën të lorë. Vetëm ti nuk je personi dur për të thënë urzërje. Mos më ndërprima, mos më ndërprima. Ik pos penxhe. Për situatën në pavionin e QSUT pas 2 zjarreve që përfshin godinën, ministra e shëndetësisë Albana Kociu pritet të jap shpjegime edhe në seancën plenare, ndërsa deri tani i vetmi reagim pas ngjarjes së rënd ka qenë largimi nga detyra i Albana Ficos që drejtonte këtë spital.